Amfiteatri antik i Durrësit dhe zona përreth janë më të vizituarat nga turistët vendas dhe të huaj, veçanërisht në fundjavë. Të shtunën, Adrianet fokusoi disa grupe turistësh duke vizituar amfiteatrin. Vizitorët mësohet se kanë qenë kryesisht gjerman, holandez, polak dhe italian. Amfiteatri i Durrësit ka arkitekturë romake dhe është ndërtuar në fund të shekullit të parë pas Krishtit në periudhën e perandorit Trajan. Ai është shfrytëzuar për dy luftime gladiatorësh dhe kafsh për gati dy shekuj. Në shekullin e 5 pas Krishtit u ndaluan ndeshjet e gladiatorëve dhe amfiteatri nisi të braktisej. Në mjediset e tij u ndërtua një kapel kishës bizantine, në muret e saj ndodhen disa afreske dhe mozaik. Boshti i madh i amfiteatrit është 127 metra, ndërsa boshti i vogël 103 metra. Për masat e arenës në forum ovale i ame për masjat 63 dhe 39 metra. Monumenti është zbuluar në vitin 1966 nga arkeologu i njohur Vangel Toçi. Deri më tani është zbuluar gjysma e amfiteatrit në pjesën perëndimore dhe veriore të shkallareve, si dhe një pjesë e galerive. Pamjet e marra tregojnë se amfiteatri ka tërhequr gjatë shtunës vëmendjen e studentëve dhe nxënësve të shkollave.